Mirëmbrëma të gjithëve, ju përshëndesim drejt për drejt nga studio e Ditari të orës 19 në këtë edicion informativ do të ndiqni. Holanda kërkon rezultate konkrete nga Shqipëria për të votuar pro çeljes së negociatave të antarësimit. Balla dhe Ruçi japin garanci se rekomandimi i Komisionit Evropian do flas me nota pozitive për Shqipërinë. Ende nuk ka një kërkesë në zyrat e Komisionit Evropian nga Holanda për kthimin e regjimit të vizave për Shqipërinë. Komisioneri i Bashkimit Evropian Avramopoulos e dha konfirmimin në nisje të punës së misionit Frontex në Shqipëri. Gjykata ndërkombëtare e të drejtave të njeriut thot se autoritetet shtetërore duhet të tregojnë tolerancë në protesta. A2 CNN siguron vendimin ku theksohen efektet negative të arrestimit dhe burgosjes së protestuesve. Për të tjera detaje për këto çështje, ne do të kemi në komunikim të drejtë për drejtë nga Holanda kolegen Elona Gjylmi dhe gazetarin ton Armand Bajrami. Irani nuk pranon negociata me Shtetet e Bashkuara. Ministri i Jashtëm i Teheranit ka kërkuar që Washingtoni të tregojë respekt dhe të përmbushë angazhimin e ndërmarrë me nënshkrimin e marrëveshjes bërthamore. Shtetet e Bashkuara theksojnë se kërcënimi nga Irani ende nuk ka kaluar. Edireja nis punën në stolin kuqezi me një grumbullim paraprak, risinë e emrat e përzgjedhur nga trajneri para publikimit të listës zyrtare për ndeshjen e 8 qershorit në Island dhe përballjen e 11 qershorit me Moldavinë. Ne do të vijojmë gjërësisht me informacionet që kemi përgatitur për këtë minutazh. Delegacioni i Kuvendit të Shqipërisë gjatë vizitës në Hag ka zhvilluar edhe një takim me deputetë holandez, ku kryetari i Parlamentit Gramoz Ruçi ka folur mes të tjerash edhe për zgjedhjet e 2017-s. Për herë të parë nuk ka patur asnjë kontestim, tha ai, ndërsa ka shtuar se vetëm pas gati 2 vitesh opozita u kujtua se zgjedhjet ishin manipuluar. Referuar kërkesës së opozitës për largimin e Ramës, kreu i Kuvendit të shprehur se kundërshtari nuk zgjidhet, ai përballet me argumenta dhe largohet me vot. Pjesë e këtij delegacioni ishte edhe deputetja e opozitës Rudina Hajdari, e cila ka shpjeguar se u bashkua në këtë takim maxhorancës pasi vendit i duhet çelja e negociatave me Bashkimin Evropian. Shpresoj që çështje të brendshme të zgjidhim dhe në të ardhmen të mos kemi më dhunë, është shprehur ajo. Kreu i grupit parlamentar socialist Tauland Balla ka theksuar se reformat që kërkohen për çeljen e negociatave konsiderohen nga maxhoranca si një proces i cili duhet bërë për shqiptarët në radhë të parë. Shqetësimit të deputetëve holandez për sa i përket krimit, delegacioni shqiptar ju përgjigj duke ofruar bashkëpunim. Policia holandeze duhet të na japë emra dhe vende, tha Balla, duke nënvizuar se Shqipëria po bëhet një nga vendet me procedurat më të rrepta për të ndaluar pastrimin e parave të pista. E pra, në pritje të një vote pozitive për çeljen e negociatave nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian, Shqipëria ka nisur tashmë lobimin në Holand, që është edhe një ndër vendet më skeptike për antarësimin e vendeve të reja. Kryetari i Kuvendit Ruçi dhe krerët e grupeve parlamentar Tauland Balla dhe Rudina Hajdari ditën e sotme kanë pasur takime të shumta me politikanë dhe njerëz me ndikim. Në komunikim të drejtë për drejtë nga Holanda kemi kolegen Elona Gjylmi. Elona, si kanë vijuar këto takime ditën e sotme nga politikanët shqiptar dhe çfarë qëndrimesh janë mbajtur? Ka qenë një ditë intensive për delegacionin shqiptar, i përbërë siç e the dhe ti nga zoti Ruçi, kryetari i grupit parlamentar socialist Tauland Balla dhe kryetaria e grupit parlamentar demokrat zonja Rudina Hajdari. Ishin në të shumtë takimet siç e tham, nisi agenda me kryetaren e dhomës parlamentit dhomës së parë, më pas vazhdoi me ish sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, me ish ambasadorin Bosch dhe para pak minutash përfundoi dhe takimi rreth një orë me deputetët holandez, ku u fokusua gjithashtu përveç arritjeve në reformat e kryera nga qeveria dhe tek çështja e vizave, të cilin parlamenti holandez e votoi në muajin prill. Unë jam me zotin Tauland Balla, i cili ishte një zë goxha kritik kundrejt
pretendimeve të holandezëve për sa i përket të kriminalitetit, apo jo zoti Balla? Nuk do të quaj një zë kritik, por më shumë një zë sqarues për të shmangur çdo lloj keq përdorimi të Shqipërisë apo të shqiptarëve për qëllime politike në një fushat të ndezur elektorale për zgjedhjet europiane që përfundon pas nesër këtu në Hag. Dhe duhet ta them shumë qartë që ne e ndim kush janë detyrat e shtëpisë së Shqipërisë, sikurse ne shqiptarët presim javën e ardhshme vlerësimin pozitiv të gjithë detyrave të shtëpisë të kryera gjatë vitit të fundit. Dhe ky rekomandim pozitiv i Komisionit Evropian për fillimin e bisedimeve për antarësim, këtu në Holland kalon përmes një procesi konsultativ mes qeverisë në njërin krah dhe parlamentit. Duhet ta them shumë qartë që qeveria holandeze është e bindur për rezultatet konkrete pozitive të arritura nga Shqipëria, e të cilat udhëhiqen pikë pari nga i sukses i reformës drejtësi, një reformë e cila është asistuar edhe nga ekspert holandez. Dhe aktualisht në Tiranë ka një numër ekspertësh holandezë që asistojnë implementimin e reformës drejtësi. Dhe ndërkohë që, siç e thash më sipër, reforma në drejtësi shoqëruar me goditje signifikative të veprave kriminale, të grupeve kriminale, të bashkëpunimit mes policisë shqiptare dhe asaj holandeze. Kujtoj këtu që Shqipëria ka tashmë të atashuar pranë ambasadës tonë në Hag përfaqësues të policisë shqiptare, të cilët bëjnë bashkëveprimin e përditshëm me policinë holandeze me prioritet goditjen e krimit ndërkufitar, pra të kriminalitetit, të grupeve kriminale që veprojnë në Hollandë dhe me komunikimin e tyre me ata që jetojnë në Shqipëri. Pra, duhet të thënë shumë qartë që ky komunikim i sotëm ka qenë pikërisht në funksion të dy javëve të ardhshme. Kujtoj që në Komitetin e Politikës të Jashtme dhe ato të çështjeve të Bashkimit Evropian, raporti i Komisionit Evropian do të diskutohet në 5 qershor. E unë jam shumë shpresë plot që pas këtyre sqarimeve edhe diskutimet, por edhe analizat të bëhen më shumë objektivitet, sepse në fundit fillimi i bisedimeve të antarësim është një proces i rëndësishëm që na vlen ne pikëpari, ne shqiptarëve. Ju e përmendët këtë për fakti që në Tiranë zhvillohen protesta, ka djegje institucionesh, ka një opozitë që ka braktisur parlamentin, mendoni se do të ndikojë tek vota e parlamentit holandez, se keni mbështetjen e qeverisë, po të parlamentit? Duhet ta them shumë qartë që mbështetja e qeverisë holandeze vjen si pasojë e vlerësimit objektiv që bën një qeveri bazuar në raportin e komisionit, por bazuar edhe në informacionin zyrtar që merr qoftë nga ambasada e vet në Tiranë apo edhe nga ambasada jon këtu në Hag. Ndërkohë që bashkëndaj me kolegë apo miq holandez me të cilët kemi pasur mundësinë të diskutojmë gjatë gjithë ditës, që në çdo rast një opozitë e cila ka zgjedhur dhunën si mjet të vetin, goditja e institucioneve të zgjedhura në mënyrë demokratike, djegja mandateve, po kështu kujtoj këtu edhe prirjen për të bojkotuar zgjedhjet e 3 qershorit, të cilat në çdo rast do të mbahen, dëmtojnë imazhin e Shqipërisë, por nuk mendoj që do të dëmtojnë procesin shumë të rëndësishëm të fillimit bisedimeve për antarësim brenda këtij viti. Faleminderit juve. Po Viol? Lona, ndërkohë një mesazh i qartë për perspektivën europiane të Shqipërisë është përcjell edhe nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s, nga zoti Shefer. Çfarë ka veçuar në fjalën e tij? Zoti Shefer është një personalitet këtu në Hollandë, siç e tham dhe më herët, ka qenë sekretari i përgjithshëm i NATO-s, ndërsa aktualisht është ministër shteti dhe është i dërguari i mbretit në qeverinë holandeze, i deleguari i mbretit. Dhe zoti Shefer foli për një rrugë të vështirë për Shqipërinë, por megjithatë sipas tij nuk duhet të shkurajohemi, pasi hapja e negociatave mund të jetë një proces që nuk do të vonojë. Më shpjeguan të dyja palët, opozita dhe qeveria, për ambicjet e Shqipërisë për integrimin. Zgjerimi i BE nuk është ndalur. Unë thash që Shqipëria ka një rrugë me gropa para, jo për shkak të Shqipërisë, por sepse në BE ka një frym populiste, që nuk është pro zgjerimit të Unionit.
Kam inkurajuar miqtë e miq shqiptar që t'i tregojnë BE-s se Shqipëria është serioze me reformat dhe momenti do të vijë që Shqipëria të marrë sinjal pozitiv nga Brukseli. Ndaj mendoj se procesi nuk ka ndalur. E pra ishte ky mesazhi zotit Shefer, po Elona? Ndërkohë Viol jam këtu dhe me zonjën Hajdari, e cila është kryetarja e grupit parlamentar të opozitës, partisë grupit parlamentar demokrat. Zonja Hajdari ishte një takim që ju folët sidoqoftë pavarësisht ndasive politike me majorancën, folës në një gjuhë të përbashkët. Më lejoni të them se kjo vizitë është një vizitë shumë e rëndësishme për Shqipërinë, sepse ne jemi në një moment shumë të rëndësishëm, shumë shpejt Bashkimi Evropian do shprehet për çështjen e hapjes të negociatave dhe në këtë kuadër ne kemi ardhur si opozitë dhe pozitë për të shprehur dëshirën tonë për të çelur negociatat dhe si antare e opozitës dhe në cilësinë e kryetares së Komisionit të Integrimit Evropian, mendoj se ishte e udhës për të ardhur këtu, jo vetëm për të shprehur këtë unison, pra për të shprehur dëshirën për të hapur negociatat, por edhe për të parë procesin dhe për të qenë sa më transparent me publikun, për çfarë po ndodh këtu dhe çfarë thot pala holandeze për sa i përket ecurisë së Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Do të merrni pjesë në të gjitha vizitat ku majoranca në ditët e mbetura nga raporti i Komisionit Evropian do të kërkoj lobim për sa i përket votës së shteteve të anëtare, do të jeni ju në krah të majorancës? Në fakt, kjo është vizita ime e tretë që unë bëj gjatë kësaj periudhe. Kam qenë në Francë, gjithashtu para disa ditësh isha në Berlin, ku kam folur pra me parlamentarët të Bundestagut, po ashtu dhe parlamentarët të Asamblesë Kombëtare të Francës. Të gjitha këto vende pra i kemi bërë me dëshirën dhe objektivin për të shtyrë bisedimet sa më shumë dhe për të inkurajuar shtetet e Bashkimit Evropian për hapjen e çeljes, pra për çeljen e negociatave në Bashkimin Evropian. Dua të theksoj këtu sepse unë këto takime po i bëj në cilësinë e kryetares së Komisionit të Bashkimit Evropian dhe duke qenë në këtë cilësi unë do bëj maksimumin dhe do bëj përpjekjen time maksimale për të arritur këtë objektiv. Ju pyeten në takime për opozitën jashtëparlamentare? Patjetër, pati pyetje të tilla sepse edhe pala holandeze janë të vetëdijshëm edhe se çfarë po ndodh në Shqipëri dhe në fakt ky moment vërtet në Shqipëri një krizë politike e cila nuk e ndihmon Shqipërinë, sidomos në imazhin e saj jashtë territorit dhe më desh të shpjegoja situatën që ndodhet Shqipëria sot, por gjithsesi unë fola edhe për opozitën jashtë parlamentit, duke thënë se shqetësimet e tyre janë shumë legjitime, por do shpresoj shumë që ne nuk do kemi më dhunë në protestat e opozitës. Protestat janë një mjet shumë demokratik, por dëshira jonë patjetër është që mos shohim më dhunë, sepse kjo nuk e ndihmon Shqipërinë dhe nuk e ndihmon ecurinë e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, për çeljet sa më parë. Pra, ata e përmendën shpesh këtë fakt dhe do ishte mirë pra që ne ta evitonim sa më shumë këto ngjarje. Faleminderit shumë dhe juve. Viol? Elona, të falenderoj edhe unë. Ishim me Elona Gjylmi në komunikim të drejt për drejt nga Holanda, e cila na solli edhe intervistat me zotin Taulan të Balla dhe me zonja Rudina Hajdari. Policia holandeze goditi një bandë shqiptare e cila merrej me trafik narkotikësh në qytetin Gelin dhe Sitard. Në prangat e policisë ran 4 persona, 2 maroken 40 vjeçar, një burrë dhe një grua shqiptare, përkatësisht 34 dhe 36 vjeç. Në operacionin e quajtur Shqipëria, agjentët kryen mbastisje të shumta në më tepër se 10 ndërtesa. Hetuesit dyshojnë se banda kriminale përdori një kompani transportesh për aktivitetin kriminal. Mediat vendase pasyruan gjërësisht operacionin e policisë dhe shkruajtën se shumica e shqiptarëve të cilët jetojnë në Holand përdorin trafikun e drogës si aktivitet kryesor jetese. Ato që ushtrojnë dhunë ndaj bluzave të bardha dhe uniformave blu do të dënohen më ashpër se aktualisht, ndërsa pritet të sqarohet nëse këto masa do të aplikohen para apo pas zgjedhjeve vendore. Komisioni i Sigurisë ka miratuar në parim ndryshimet në kodin penal. Miratohet në parim ndryshimet
Tashmë është vetëm çështje kohe a shpërsimi i dënimit për ata që rrajnë mjekët dhe policët apo bllokojnë akset rrugore. Komisioni i Sigurisë miratoi në parim ndryshimet në Kodin Penal që janë diskutuar gjerësisht edhe përgjatë tryezave të kryeministrit Rama me palët e prekura. I kam lexuar në detaj përshkrimet e skenave, çfarë ishte duke bërë mjeku. Ky hyri me tull që e mbante në dorë, e kanë parë të gjithë. Propozimi i kryetares Felaj që ndryshimet të aplikohen pas vendoreve të qershorit ndezi një debat në komision. Në çdo rast do hyjnë fuqi mbas zgjedhjeve? Nuk e di çfarë llogari shkeli bërë, por këto duhet hyjnë fuqi para zgjedhjeve. Sepse problematika lidhet edhe me zgjedhjet në një kohë që kryeministri thotë do dënohet ky kaq, domethënë ka probleme. Ulsim Manja, që është njëri prej propozuesve të ndryshimeve në kod, mendonte se nuk duhet të dënoheshin një lloj të gjithë bllokuesit e rrugëve. Nuk është një lloj dhe nuk ka pse dënohet një lloj bllokimi i një aksi nacional kombëtar rrugësh me bllokimin e një rruge që është klasifikuar sipas standardeve që ne kemi sot për rrugët, rrugë dytësore. Komisioni do të vijojë shqyrtimin e draftit nen për nen, ku parashikohet shtimi i dënimit me burg për dhunuesit e mjekëve dhe policëve, ndërsa ata që rrajnë zyrtarët e tjerë jashtë mjekësisë dhe policisë do dënohen sipas kodit aktual. Arrestimet e bëra pas çdo protestë opozitare të 3 muajve të fundit të shkojnë ndesh me frymën e Gjykatës Europiane të Drejtave të Njerëzit. Kjo e fundit në disa vendime të saj ka kërkuar një farë tolerancë të autoriteteve shtetërore ndaj protestuesve. Qëndrimi i Strasburgut qëndron në thelbin e arsyetimit të një prej vendimeve të Gjykatës së Tiranës në lirimin e 7 prej protestuesve. Për më tepër detaje kemi kolegun Armand Bajrami në komunikim të drejt për drejt. Mand, ti ke ndikur të gjitha seancat për caktimin e masave të sigurisë ndaj të arrestuarve pas çdo proteste të zhvilluar. Cila ka qenë fryma e gjykatës në shqyrtimin e këtyre rasteve? Në fakt, Viol nuk ka pasur një frymë të përbashkët në vendimarrjet e Gjykatës Tiranës sa i përket masave të sigurisë të caktuara për personat e arrestuar pas protestave. Duhet kujtojmë që kemi të bëjmë me një numër jo të vogël protesta, të cilat kanë nisur në datën 16 shkurt të këtij viti dhe pastaj me një frekuencë thuajse çdo javë apo një herë në 2 javë, e shoqëruar kjo me një numër në total prej gati 150 të arrestuarish deri në këto momente të dërguar në gjykatë për caktimin e masës sigurisë, por për shkak të kësaj diference kohore edhe gjyqtarët përkatës në gjykatën e Tiranës, të cilët janë angazhuar për shqyrtimin rast pas rasti të masave sigurisë për këto persona, nuk kanë qenë të njëjtët, por edhe fryma e tyre nuk ka qenë e njëjtë, ku disa prej tyre janë lënë në masën e sigurisë, duhet të themi 1% rreth 40% e tyre janë lënë në masën e sigurisë arrest në burg, ndërkohë që të tjerët janë liruar. Ndërkohë, Mandi, ke arritur të sigurosh edhe një vendim të Gjykatës së Tiranës, i cili duke u referuar pikërisht Strasburgut, jep një qasje të kësaj të fundit për sjelljen ndaj protestuesve. Është një vendim i gjyqtarit Erion Bani, Gjykatës Tiranës, i cili kishte për një nga protestat, saktësisht për protestën e 27 marsit të këtij viti, para tij dolën 7 persona të arrestuar për disa vepra penale të konsideruar nga ana e prokurorisë si të kryera gjatë protestës, ato të shkatrimit pronës publike, të kundërshtimit punonjësit të policisë dhe po ashtu veprën penale të tubimit pjesëmarrjes në tubim palishëm. Gjyqtari Erion Bani ka dhënë në theksin e gjithë arsyetimit vendimarrjes tij disa praktika gjykatës Strasburgut, në thelbin e cilave qëndron e drejta për të tubuar, kjo një e drejtë e barazvlefshme me lirinë e të shprehurit dhe e drejtë e garantuar me ligj dhe po ashtu e detyruar për organet shtetërore t'ia garantojnë ato çdo qytetari. Duke referuar gjykatës Strasburgut, gjyqtari Bani thekson se autoritetet shtetërore duhet të kenë një farë tolerance në rastet e arrestimeve për protestuesit, për shkak se kjo, pra arrestimet, mund të ndikojnë mund të japin një efekt më shumë negativ se sa pozitiv, pasi cënojnë edhe të drejtën e personave të tjerë, pra të protestuesve paqësor për të tubuar. Gjithsesi, për detajet më të teshme, ju ftoj të ndjekim kronikën.
Bashkë me protestat opozitare të nisura më 16 shkurt, në qendër të debatit publik në vend është vënë edhe mënyra e reagimit shtetëror ndaj tyre. A2CNN ka siguruar vendimin e gjykatës së Tiranës për 7 nga të arrestuarit, ku referuar gjykatës ndërkombëtare të drejtave të njeriut theksohet toleranca që duhet të tregojnë autoritetet shtetërore gjatë protestave. Gjyqtari Erion Bani nënvizon se e drejta e tubimit është një drejtë themelore në një shoqëri demokratike. Sipas jurisprudencës së Strasburgut, kjo e drejtë nuk cënohet edhe në rastet kur disa prej protestuesve demonstrojnë dhunë. Një individ nuk pushon së gëzuari të drejtën e tij për lirinë e shprehjes, si rezultati i dhunës sporadike ose akteve të tjera të dënueshme të kryera nga të tjerët në demonstrat, nëse individi në fjalë vazhdon të mbajë një qëndrim paqësor në qëllimet e tij ose të saj. Në praktikat gjyqësore të Strasburgut konkludohet se çdo demonstrim në një vend publik mund të shkaktojë një nivel të caktuar çrregullimit të jetës së zakonshme, duke përfshirë ndërprerjen e trafikut. Ky fakt në vetvete nuk e justifikon një ndërhyrje në të drejtën e lirisë së tubimit, pasi është e rëndësishme për autoritetet publike që të tregojnë një shkallë të caktuar tolerance. Në çështjen Frumkin kundër Rusisë, Strasburgu nënvizon se nuk është nevojë ngutshme sociale arrestimi dhe burgosja e protestuesve, pasi sjell efekte negative, duke dekurajuar pjesëmarrësit në protesta. Përmes praktikës së saj, Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut orienton gjykatat të mos caktojnë masa arrest në burg për protestuesit apo dënime me burgim, por dënime alternative. Në arsyetimin e vendimit që liroi nga qelia 7 të arrestuarit, Gjykata e Tiranës thekson se në rast se organizatorët kanë vënë në dieni autoritetet për mbajtjen e tubimit, atëherë ai është i ligjshëm. Ne ishim Armand Bajrami në këtë komunikim të drejtë për drejtë, falenderoj. Kryetari demokrat Lulzim Basha ishte në Berat ku ka marrë pjesë në mbledhjen e aktivit të zgjeruar të qarkut. Ai ka përsëritur se nuk do të ketë zgjedhje me krimin dhe hajdutët. Basha i ka quajtur zgjedhjet e 30 qershorit një grusht shteti, i cili tha se nuk do të lejohet me çdo çmim dhe sakrificë. Guxon të mendoj se do t'i hedh kulari në fyt Beratit me 30 qershor. Nuk do të ketë zgjedhje me krimin, me hajdutët. Dëgjojeni Beratin, shikojeni Beratin, Beratin e shpresës, Beratin e lirisë, Beratin e demokracisë, Beratin dhe Beratasit në këmbë për dignitet, për liri, për demokraci, për Shqipërinë, si gjithë Europa. Një pakicë e vogël e kapur duke vjedhur zgjedhjet, e kapur duke vjedhur shqiptarët, e cila kërkon më kot të organizoj grushtin e shtetit me 30 qershor. Zgjedhje me 30 qershor nuk do të ketë, grushti i shtetit do të ndalet me çdo çmim, me çdo kusht, me çdo sakrificë, do të mbrojmë lirinë dhe demokracinë. 4 muaj pas protestave masive të studentëve, data 22 maj është caktuar si dita e rinisjes së këtyre tubimeve, por në universitetet në rrethe janë të pavendosur nëse do t'i bashkohen protestës së paralajmëruar dhe po ashtu edhe për mënyrën se si do të protestohet. Një ditë para datës së paralajmëruar nga studentët për të rinisur protestat e ndërprera në janar të këtij viti, një pjesë e mirë e tyre në universitetet e rretheve janë të paqartë nëse do të protestojnë ose jo dhe mbi mënyrën se si. Të pyetur nga korrespondentët e A2CNN, drejtuesit e këshillave studentor janë shprehur se disa ende nuk e kanë vendosur nëse do të protestojnë apo do të dërgojnë përfaqësi për protestën në Tiranë, ndërsa të tjerë janë shprehur se nuk do të ketë asnjë lloj organizimi për protestë. Kështu, Universiteti i Vlorës dhe i Durrësit nuk kanë asnjë organizim për protestë. Të dyzuar janë në Universitetin e Korçës, ku një pjesë e studentëve shprehen se do të protestojnë me bojkot, ndërsa të tjerë janë të mendimit të nisen drejt Tiranës. E njëjta frymë ishte edhe në Universitetin e Elbasanit, ndërsa në atë të Shkodrës,
Ja shprehur të bindur se do të jenë në protestë, madje duke dërguar përfaqësi edhe në Tiranë. Rinisja e protestave nga studentët bëhet për të njëjtat arsye, për të cilat ata u mblodhën në protestën masive të dhjetorit të vitit të kaluar, dhe se me gjithë premtimet, një pjesë e mirë e kërkesave të studentëve nuk janë plotësuar nga autoritetet. Komisioneri Avramopoulos ka kërkuar nga autoritetet shqiptare që të bëjnë më tepër në uljen e numrit të azilkërkuesve në vendet e Bashkimit Evropian. Në ceremoninë e bashkëpunimit të Frontex për menaxhimin e kufive, Avramopoulos ka siguruar se asnjë nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian nuk ka shprehur shqetësimin mbi lëvizjen e lirë të shqiptarëve. Në prag të progres raportit për Shqipërinë, komisioneri Dimitris Avramopoulos tha se vendi duhet të vazhdojë rrugën e reformave, kryesisht në identifikimin e kërkesave për azil në vendet e Bashkimit Evropian. Në konferencën e përbashkët me kryeministrin Rama për operacionin e Agjencisë Europiane Frontex për menaxhimin e kufinve, Avramopoulos u shpreh se Shqipëria ka progres me reformën në drejtësi, luftën kundër krimit të organizuar e lëndëve narkotike, punë e cila duhet të vazhdojë e të jetë e qëndrueshme. Që nga qershori i fundit, Shqipëria ka bërë progres të konsiderueshëm me reformën në drejtësi, luftën kundër krimit të organizuar, kultivimit të kanabisit dhe kjo është për t'u njohur. Por ky progres duhet të vazhdojë të jetë i qëndrueshëm. Punë e vazhdueshme duhet gjithashtu për të ulur numrin e kërkesave për azil në vendet e Bashkimit Evropian dhe jam shumë i lumtur se sa të përkushtuara janë autoritetet shqiptare që të përmbushin këtë qëllim. Për kryeministrin Rama, përfshirja e Frontex e afron më shumë Shqipërinë me Bashkimin Evropian si kontributore në ruajtjen e sigurisë së kufive. Unë besoj nga ana ime dhe nga ana jonë që ky është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm në kuadrin e afrimit më të ishëm të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, sepse e bën Shqipërinë kontributore në sigurinë e kufive të Bashkimit Evropian. I pyetur nga mediat mbi kërkesën e Holandës për të rikthyer vizat për shqiptarët, komisioneri Avramopoulos tha se asnjë nga vendet anëtare nuk ka shprehur këtë shqetësim. Deri më sot nuk ka ardhur asnjë njoftim për pezullim të lëvizjes së lirë për asnjë vend. Por nëse kjo ndodh, më besoni që ne do të bëjmë një analizë të thellë të pretendimeve mbi të dhëna apo fakte për vendin X. 50 oficerë të shtetësive të ndryshme mbërritën këtë të martë në Tiranë dhe duke nisur që nga e mërkura do të dislokohen në tokën kufitare mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ritmet e Parlamentit Gjerman pritet që të shtyjnë për në vjesht marrjen e një vendimi nga Shtetet e Bashkimit Evropian për të çelur ose jo negociatat e antarësimit me Shqipërinë. Por zëvendës ministri i jashtëm Sokol Dedja, i pyetur nga dy CNN, ka pohuar se në Tiranë puna ka vijuar dhe brenda vitit pritet të mbyllet edhe procesi për afrimit të legjislacionit ton me ato të Bashkimit Evropian, i njohur si procesi screening. Gjermania pritet të kërkojë kohë për një mendim nga parlamenti i saj lidhur me vendimarrjen që do të ketë për hapjen ose jo për negociatat për Shqipërinë drejt Bashkimit Evropian, çka duket se do të shtyjë drejt shtatorit vendimin e Këshillit të Ministrave. Megjithatë, qeveria shqiptare po vijon punën për realizimin e atij që njihet si procesi screening, pra për afrimi i legjislacionit të Shqipërisë me atë të Bashkimit Evropian. Kemi përgatitur, kemi bërë takime për 22 kapituj deri tani dhe deri në fund të vitit do të mbyllen këto takime për të gjithë, për të 33 kapitujt e legjislacionit të Bashkimit Evropian. Në përfundim të Komitetit BE Shqipëri për monitorimin e asistencës financiare të Unionit për vendin ton, zëvendës ministri i jashtëm Sokol Dedja tha se shpreson se vendimi i vendeve anëtare për hapjen e negociatave për Shqipërinë do të jetë objektiv dhe i pandikuar. A i thekson se për të ndihmuar Shqipërinë në plotësimin e reformave, Bashkimi Evropian ka akorduar vendit ton 650 milion euro nga 2014 deri në 2020. Arritjet po ilustroj me shifra të prekshme, 1390 kilometra rrugë, 300 kilometra e kurrë të rehabilituara me projekte tashmë të miratuara. 600 shërbime publike online, më shumë se 100 biznese kanë rritur xhiron, eksportet, produktivitetin.
Instrumenti asistencës së para antarësimin synon reforma në kuadrin e sektorëve të përcaktuar, të cilët mbulojnë fusha të lidhura ngushtë me strategjinë e zgjerimit, si demokracia dhe qeverisja, sundimi i ligjit dhe konkurenca. Bisedë për rreth 30 minuta mes presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryeministrit Rama në zyrën e këtij të fundit, situata politike në Kosovë dhe hapi i radhës në arenën ndërkombëtare kanë qenë në fokus të këtij takimi. Në një postim në rrjetet sociale, kreu i shtetit të Kosovës shkruan si gjithmonë kënaqësi takimi me kryeministrin Rama. Biseduan për aktualitetet politike në Kosovë, në Shqipëri dhe rajon, si dhe për përgatitjet e Kosovës për samitin e Parisit. Pas samitit të Berlinit u vu në pakrisja mes qëndrimit të Thaçit e Ramës me Haradinajn, ndërsa ky i fundit pati një ditë më parë një takim në Durrës me presidentin Ilir Meta. Një tjetër kandidat i bindjes demokratike është tërhequr nga gara duke kërkuar nga KQZ që të çregjistrohet. Bledar Sinella, me të cilin bindja demokratike do të kandidonte për Bashkinë e Kavajës, në letrën e dërguar KQZ-s, ka shkruar se nuk dëshiron të bëhet pjesë e një procesi zgjedhor pa opozitën. Sinella është kandidati i tretë i kësaj force politike i cili tërhiqet nga zgjedhjet e 30 qershorit. Të hënën nga kandidimi u tërhoqi edhe Salvador Kaçaj, kandidati i Lezhës, dhe një javë më parë kandidati i Skraparit Devi Hebibasi. Reforma e socialistëve për Akademinë e Shkencave dhe kandidatura e vetme e Skënder Gjinushit kanë darë në qëndrim me akademikët. Në 24 maj ata do të marrin pjesë në zgjedhje, ndërsa pak ditë para votimeve disa prej akademikëve kujtojnë se reformat e qeverive në vitet vetëm e kanë dëmtuar këtë institucion. Ky është vendi ku puna nuk matet me orë dhe as me ditë. Për shumicën dërmuese nuk mjaftoni gjithë jeta dhe pjesë e shkencës nuk bëhen dot. Në Shqipëri janë 44 akademik dhe rreth 1000 kërkues shkencor, këta të fundit kryesisht në universitete. Janë kategoria më e padukshme në publik, por më të sulmuarit nga politika. Por vitet e fundit Akademia e Shkencave është goditur nga qeverit me pretendimin për reformim. Një përpjekje të tillë e bëri Sali Berisha në 2007, ku Akademia u kthye në institucion honorifik dhe u shkrin në institutet kërkimore. Në atë kohë akademiku Kristof Rashri e cilësonte një reformë shkatruese. Akademia e Shkencave është shndërruar pik për pik në një shtab pa ushtri, në një zyrë që pret të promovoj vepra që i shkruajnë jo akademikët, të përkujtoj përvjetoret e të vdekurve dhe të lyp poshtë e përpjet ndonjë kacide nga donatorët dashamirës për të organizuar ndonjë konferencë shkencore. E përse? Vetëm për shkak të mendjes së një udhëheqësi dhe jo të faktorëve madhor të cilat mund ta detyronin shtetin të vinte kazmën e institucioneve shkencore. Akademia po vinte në pikpyetje ekzistencën, ndërsa drejtuesit e saj ndronin vendet në periudha zgjedhjesh pas një rivalitet. Pas kësaj situate në 2017 kryeministri Edi Rama njofton shkrirjen e akademisë dhe ndërprerjen e financimit. Beqir Meta thotë se Akademia e Shkencave nuk ka pasur kurrë një periudhë të artë, pasi ka qenë në presionin e politikës dhe mungesës së fondeve. Akademia ka qenë sigurisht në presionin e vazhdueshëm të politikës, në emrin e reformave, sigurisht. Reformat janë një fjalë e madhe, janë gjë e mirë, por a janë vërtet reforma? Këtë tregon koha. Deri tani ka treguar koha që nuk i pas reforma të të gjërave themelore të këtyre institucioneve që ne kërkojmë të fuqizojmë. Para zgjedhjeve të 24 majit për kryetarin e ri të Akademisë, Skënder Gjinushi është kandidat i vetëm për këtë post, por njëherë është edhe autori i reformës. Por akademiku Artan Fuga, aktiv në postimet e tij në Facebook, e cilëson fars procesin e zgjedhjeve dhe reformën e socialistëve në Akademinë e Shkencave. I drejtohem kryeministrit Edi Rama, i drejtohem kryetarit kuvendit Gramos Ruçi, duke denoncuar këtë akt të paprecedent, që merr në përkëmbë çdo konsultim paraprak, ligjor për kuadrin rregullues të arsimit, shkencës dhe Akademisë Shkencave e universiteteve. Ndërsa në 24 maj akademikët do të ndahen për të votuar ose jo kandidatin e vetëm për kryetar, Skënder Gjinushi, pika ku bashkohen është se Akademia e Shkencave në këtë vend nuk duhet të shkrihet.
Bujar Leskaj është rikthyer në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Pas përfundimit të mandatit të tij, Leskaj i kishte deleguar detyrat e tij zëvendës kryetares së KLSH-s Lindita Lati Miloti. Sipas vendimit të bërë publik ditën e sotme, Leskaj do të qëndrojë kryetari i këtij institucioni deri në momentin që do të zëvendësohet nga një drejtues i ri. Vendimi do të përcillet presidentit, kryetarit të kuvendit, si dhe kryetarit të opozitës dhe do të hyjë në fuqi pas sabotimit të tij në fletoren zyrtare. Tarifa e rrugës së kombit ka dhënë efekt negativ për tregtinë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Në forumin ekonomik mbar shqiptar, përfaqësues të qeverisë dhe të biznesit nga të dy vendet janë dalur në problematika që shqetësojnë sipërmarrësit, ku spikat skanimi, akcizat e larta si dhe barierat jo tarifore. Tarifa e rrugës së kombit ka penalizuar tregtinë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Për zëvendës kryeministrin e Kosovës, Fatmir Limaj, kjo është një pengesë e madhe për sipërmarrjen dhe duhet rishikuar. Forumi ekonomik mbar shqiptar, ku morën pjesë përfaqësues të biznesit dhe qeverisë nga dy vendet, evidentoi si problematike edhe akcizat e larta, pagesat për skanimin, mospërputhjet në legjislacion dhe barierat e tjera jo tarifore. Biznesi nga Prishtina ka ankesën kryesore përveç tjerave, ka çështën e skanerit dhe ka çështën e taksës rrugës të treja. Ne jemi të vetëdijshëm që Parlamenti i Shqipërisë së futur në disa koncesione ka obligime shtetërore, po mendojmë që ne jemi të bindur që për një vendim të keq Parlamentit të Kosovës nuk duhet me vujt biznesi i Tiranës dhe qytetarit të Tiranës, e Shqipërisë. Dhe ne përndojmë vendim jo të mirë të Parlamentit të Shqipërisë nuk banë më ngarku biznesi i Kosovës. Kemi dalë me detyra shumë qarta se çfarë duhet bëjmë. Dhe absolutisht objektivi është që thjeshtojmë procedurat dhe burokracitë. Kjo nuk kupton që për disa nga këto hapa ne duhet të shikojmë bazën juridike, bazën ligjore, kërkon një impenjim më të madh sa një ministri, kërkon të shikohet dhe të analizohen me çështjet, por angazhimi është që këto brenda fundit qershorit do të jenë një fakt i kryer. Se çfarë do të vinë pas këtij propozimi, mendoj që asnjëri nga ne nuk e thot dot sot, por angazhimi është i konfirmuar. Qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës deklaruan se po punojnë për eliminimin e pengesave. Në këtë kuadër, ata kanë nënshkruar edhe një sër marrëveshjesh që pritet të implementohen në fund të muajit qershor. Policia dhe posta italiane kanë parandaluar një letër kërcënim për zëvendës kryeministrin Matteo Salvini. Sipas asaj që raportohet nga mediat, në brendësi të zarfit të dërguar në drejtim të liderit të së djathtës ekstreme, gjendej një plumb i kalibrit 9 mm. Pakoja tërhoqi vëmendjen e autoriteteve për shkak të mungesës së emrit të dërguesit dhe të pullës postare. Salvini ka reaguar për këtë ngjarje duke thënë se nuk i është i frikësuar dhe se do të vijojë përpara me politikat e tij. Irani nuk pranon negociata me Shtetet e Bashkuara. Ministri i Jashtëm i Teheranit ka kërkuar që Washingtoni të tregojë respekt dhe të përmbushë angazhimin e ndërmarrë me nënshkrimin e marrëveshjes bërthamore. Shtetet e Bashkuara theksuan se kërcënimi nga Irani ende nuk ka kaluar. Irani nuk do të negociojë me presidentin amerikan Donald Trump derisa Washingtoni të tregojë respekt për Teheranin, duke përmbushur përkushtimet e veta në marrëveshjen bërthamore. Deklarata vjen nga ministri i Jashtëm Javad Zarif në një intervistë ekskluzive për CNN. Zyrtari iranian paralajmëron Shtetet e Bashkuara, duke thënë se po luan një lojë shumë të rrezikshme, duke shtuar praninë ushtarake në rajon. Do të ketë pasoja të dhimbshme për të gjithë nëse do të ketë përshkallëzim kundër Iranit. Shtetet e Bashkuara janë angazhuar në luftë ekonomike kundër nesh. Kjo duhet të ndalojë. Ndër të tjera i thekson se Teherani nuk është i interesuar në përshkallëzimin e situatës, por në qetësimin e saj. Megjithatë, ndryshe mendon administrata amerikane. Ne jemi në një periudhë ku kërcënimi mbetet shumë i lartë dhe puna jonë është të sigurohemi që të mos ketë llogaritje të gabuara nga iranianët. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne duhet të kontrollojmë përshkallëzimin. Tensionet mes Washingtonit dhe Teheranit janë rritur ndjeshëm kohëve të fundit për shkak të rikthimit të sanksioneve ekonomike nga SBA. Së fundi, presidenti Trump kërcënoi Iranin me asgjësim, ndërsa Republika Islamike i kërkoi që të tregojë respekt për vendin.
Kaluam të sporti, grumbullimi me 10 lojtarë para listës zyrtare dhe ndeshjet kualifikuese me Islandën dhe Moldavin. 2 emra të rinj të cilët kanë marrë besimin e trajnerit, por edhe 12 futbollistë nga ekipi Shpresa këta për të vëzhguar talentet e së ardhmes. Edi Reja e nisi punën në Shqipërinë në mënyrë të pazakont, por me synimin që të mësoj sa më tepër rreth kombëtares dhe elementëve që kanë në dispozicion. Një grumbullim i pazakont për të nisur sa më shpejt nga puna me Shqipërinë. Surpriza me emra të rinj, por mbi të gjitha një metodë pune gjithëpërfshirëse për të krijuar një panoramë sa më të qartë rreth futbollit ton, lojtarëve dhe kombëtarës. Edi Reja nis punën në stolin kuqezi me një grumbullim paraprak, një listë me vetëm 10 futbollistë ku mes emrave të afirmuar në kombëtare dhe që kanë përfunduar aktivitetin me skuadrat e tyre nuk mungojnë edhe risit. Nga grumbullimi Kastriot Dermakut, zbulimi të Serisa me Kozencën, por janë shkaluar nga Panucci për të vijuar me thirrjen e parë në skuadër të Bruno të Lushit, një prej protagonistëve të mëdhenj të Partizanit kampion. Një javë stërvitje për të ruajtur gjendjen fizike e cila do të shërbejë edhe për t'i vëzhguar lojtarët, përpara se më datën 27 maj trajneri Reja të publikojë listën zyrtare për ndeshjet e 8 qershorit në Island dhe përballjen e 11 qershorit me Moldavin në Elbasan Arena. Grumbullimi i kombëtares do të jetë i ndarë mes Durrësit, Frankfurtit dhe Reykjavikut, me trajnerin që do të punojë me grupin e plot vetëm prej datës 2 qershor në Gjermani. Gjatë qëndrimit në Shqipëri në urdhrat e trajnerit Reja do të jenë edhe 12 futbollistë përfaqësueses Shpresa, të cilët kanë përfunduar sezonin dhe janë grumbulluar nga trajneri Alban Bushi për ndeshjen zyrtare me Turqinë dhe 2 miqësoret me Walesin. Edi Reja do ta shfrytëzojë këtë moment jo vetëm për të njohur sa më mirë futbollistët që janë pjesë e listës së madhe të Shqipërisë, por edhe kandidatët potencial që në muajt në vijim mund të grumbullohen në skuadër. E ka ardhur momenti që ne të njehemi me parashikimin e motit me kolegen Tanja Porja. Mirëmbrëma të nderuar shikues a 2 CNN, le të njehemi kushtet e motit për orët në vijim dhe ditën e nesërme. Pritet që gjatë ditës së nesërme vranësirat të limitohen kryesisht në veri perëndim të territorit, ku do të ketë edhe shira të dobët kjo kryesisht gjatë pjesës së parë të ditës, ndërsa kthjellimet do të fuqizohen në pjesën tjetër të territorit dhe më të dukshme, këto do të jenë në pjesën e dytë të ditës së nesërme. Mundësia për shira në pjesën më të madhe të territorit shqiptar është thuajse 0. Për sa i përket temperaturave, nesër rikuperojmë rënjën e ditës së sotme prej 2 gradësh, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale në rang territori të luhaten nga 7 vlera më e ulët në zonat malore deri në 24 apo mbi 25 gradë Celsius, kjo në zonat e jugperëndimore të territorit shqiptar. Për sa i përket kontinentit evropian, gjatë ditës së nesërme vijon me rreshje Europa e qendrore dhe pjesërisht verilindja e kontinentit, rreshje më të pakta do të ketë në zonat juglindore, por edhe në perëndim të Europës, ndërsa tabloja termike për ditën e nesërme sjell rritje të lehtë, thuajse në të gjithë kontinentin evropian, me ndjeshme rritja sërish në zonat lindore të Europës. Maksimumet në rang kontinentin nesër do të luhaten nga 30 gradë Celsius, vlerë më e lartë kjo në Spanjën dhe Portugalinë jugore, deri mbi 35 gradë Celsius, maksimum ky sërish në territorin turk në juglindje të kontinentit evropian. Ky është informacioni i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN, bashkë mirupafshim. Ishte parashikimi i motit dhe ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni dhe njëherë do ju kujtojmë titujt kryesorë. Holanda kërkon rezultate konkrete nga Shqipëria për të votuar pro çeljes së negociatave të antarësimit. Balla dhe Ruçi japin garanci se rekomandimi i Komisionit Evropian do flas me nota pozitive për Shqipërinë. Ende nuk ka një kërkesë në zyrat e Komisionit Evropian nga Holanda për kthimin e regjimit të vizave për Shqipërinë. Komisioneri i BE-s Avramopoulos e dha konfirmimin në nisje të punës së misionit të Frontex në Shqipëri. Gjykata ndërkombëtare të drejtave të njeriut thotë se autoritetet shtetërore duhet të tregojnë tolerancë në protesta. A2 CNN siguron vendimin ku theksohen efektet negative të arrestimit dhe të burgosjes së protestuesve. Irani nuk pranon negociata me Shtetet e Bashkuara. Ministri i jashtëm i Teheranit ka kërkuar që Washingtoni të tregojë respekt dhe të përmbush angazhimin e ndërmarrë me nënshkrimin e marrëveshjes bërthamore. Shtetet e Bashkuara theksojnë se kërcënimi nga Irani ende nuk ka kaluar. Edi Reja nis punën në stolin kuqezi me një grumbullim paraprak. Risinë e emrat e përzgjedhur nga trajneri para publikimit të listës zyrtare për ndeshjen e 8 qershorit në Island dhe përballjen e 11 qershorit me Moldavin. Të tjera informacione i gjeni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Ne kemi ardhur në fund dhe bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit dhe natën e mirë.